Veç pak, veç pak, se mos të pengujmë, se adin të një ngritëm dilema. Domethënë po atë, drejtuesit e UÇK-së, krerët e UÇK-së. Sot argumentimin e prokurorit Halling edhe të kryeprokurores asaj gruas, e ke ndëgjue, po. që thot, këta janë themeluesit e ushtrisë çlirimtare të Kosovës në prill të vitit 1993. A thot kështu? Po. A thot kështu? Domethënë e kanë një akuzë që e keni themelu ushtrinë, qashtu e kanë. Tash, nuk janë veç këta themelues, se na e dim. Domethënë, thot kështu, e, tash unë po tregoj, atë paragjykimin a i dënojnë a jo, është e vërtet që s'un krijojnë paragjykim, edhe unë jam shumë i bindun që krejt të budallaki, njerëzve të palexueshëm, gjyqtarët nuk i ndëgjojnë. As në Kosovë qëtu, e s'po flas për panele ndërkombëtare. A po din, domethënë, por, por, e, na duhet me konë shumë praktik. Domethënë, kur flasëm për praktika juridike ose për legjislacion, unë fuqi, atëherë nëse shkojmë me dënime arbitrare si në mesjetë, më i diskutojmë diçka tjetër. Nëse diskutojmë për shtet, për shtet, po thu shteti, për shtet, nëse Serbia i ka dhonë 180 milion, mu amnistu pej qatyne krimeve, edhe me jau zgju që individ, pej potencojmë që janë individ, s'përfaqësojnë kurgjo, as UÇK-në, as institucionet, as shtetin, as kurgjo. Edhe nas, nëse na, ose në këtë rast ti po thom, se po kalkulon me 20 euro e 35 milion euro, nëse na i kena dhonë 35 milion euro, edhe nëse janë, mos me ju vesh që kjo etiketë e shtetit Kosovës, a Serbia jep 180 për me janë vesh edhe mu amnistue, debati duhet mu zhvillu në rrethona krejt tjera. Krejt tjera, edhe pse, se ti je profesor. Tash ti, na po, tash po. ke që më edhe qëtu po të thujmë profesor, s'po të thujmë. Nga, nga, ja debatin nuk më e zhvillujmë sikur kur hamë fara në çajture dikun. Unë po të flas jo. kur jam unë panelist ju. Jo. Pse po them to? Se unë du mu thirrë në diçka. Nëse thirremi në legjislacionin e Kosovës prej kajt është ndërtu gjykata speciale, e dim të gjithë, edhe ligjin për gjykatën speciale, dikush që merr pjesë panele duhet me lexu me vëmendje kur të potencon diçka. Për çka është, se e dim se në trupe politike, në trupa politik të Kosovës, në televizionet e Kosovës, edhe sot diskutohet votimi i gjykatës speciale, që plot debate edhe ti ke marrë pjesë, shembull pe marr. Institucionet e Republikës Kosovës edhe udhëheqësit e kësaj Republike në atë ku e kanë votuar gjykatën speciale për çështjen e trafikimit të organeve si shkas i raportit Dick Martit. A pajton me qito që është ndërtu për qita? Po e kanë paragjyku po, po, ashtu se teksti teksti i gjykatës speciale është Jo, ka dole po, po, qyre, që, veç pak, tash, na, na nuk po him sa tekst s'e ke lexu as ti as unë. Tash, tash, mirë, mirë, a, a, a je i mendimit si profesor universitar që që kjo gjykatë është trup e Republikës tonë? Po. Në themeltim, po, themelim. A, po, mirë. Edhe financu me prej miqve... Pe edhe, e, domon, Kosova nuk jep buxhet për këtë. Jep buxhet për mbrojtje, po asnjë buxhet tjetër s'e jep. Lejti po. ato çka sillen trotuareve. Nuk jep. Tash nëse jep, duhet me i qitë faktet. Jo, e mirë, mirë, mirë. Tash, një institucion i Republikës tonë, edhe i ndërtu me panel ndërkombëtar, me të gjitha shkallët, edhe me ombudsperson, edhe me gjykatë kushtetuese, edhe me gjykatë shkallës dytë apelit, edhe me gjykatën themelore, i ka trupat e vet, Qatje, qysh i kem na krejt institucionet e drejtësisë në Kosovë. E, e mirë, mirë tash, që ky institucion, kujt i jep llogari, prof? Bashkësisë ndërkombëtare jo, s'pe jep. Popullit Kosovës. Jo, jo, cillit popull, cillit popull. Dëgjo. Jo, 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 veç pak, veç pak. Jo, jo, po, jo, po, që unë e pajtoj. Veç vetëm thuj, popullit Kosovës i jep llogari me qito, me qito, me qito. A i ka dhënë llogari garancionit të Ministrisë së Brendshme të Policisë me i liru njerëzit në procedurë se na nuk jo. Për, për çka s'i ka dhënë llogari? Pse për çka s'i ka dhënë llogari kallzom ti? Masi po thuj ka dhënë llogari. Për jo, çka gjykata po, speciale po, nuk e lëshon, nuk e që duhet, që duhet pe di edhe unë, por po. nuk i jep llogari vendit që e ka krijue as institucioneve të saj. Pej Vjosa Osmanit deri te ti, e te unë qëtu që jem. Nuk i jep llogari as në institucionin ndërkombëtar, se ata thujnë është e Kosovës. Apo thujnë qashtu? Po. po edhe këtu 35 milion që po thuti, nëse Republika e Kosovës i ka dhonë. Jo, unë s'po i ka dhonë. Që i ka dhonë. Jo, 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 po që i ka dhonë. Po them, me, me pa dhonë, me pa dhonë 300 milion, a kish ndryshu punë. Ndëgjo, jo, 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 qyre, unë menoj që, menoj që edhe me një avokat, me një avokat në pozë detyre zyrtore me pas lonë, institucionet tona, është dosht me marrë ofanzivë politike kur e kam po ndryshimin e rrjedhës gjykatës speciale. A mendon që është konë obligim shtetnor? Apo obligim sot, ndëgjo, mo s'ka ça punohet për këtë gjykatë. Unë jam shumë i bindur në thashë në fillim që këtu budallakina gjyqtarët nuk i ngojnë, qysh s'i ngojmë edhe na, as ti s'i ngon, po, as ti s'i ngon, por, po, por, paragjykim në dënim, apo kalkulim se u kalkulu prof, prof u kalkulu edhe panelistat, ndoshta u konë defekt edhe i mediav që i kanë thirrë njerëzit këtu me debatu edhe paneli, se ndëgjo, une nuk mundesh tash keq e me, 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 nuk mundet m'u mbyllë që ky emision me një projekt veç temin as tonin këtu. As veç temin po, po. s'munet edhe me dolë prej debati më që shtu shkaj. E tash na po thujmë, ushtria çlirimtare e Kosovës, se knena po thujmë, na me 17 shkurtin që e kemë, si shkas, a, e festojmë ditën e pavarësisë të Republikës Kosovës. Sot e kemi pos një përvjetor dy të vramve që jenë mytë për protestë të, të paketës presidentit Ahtisarit. Jo, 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 veç pak. Për, për, e kujna është që ky, që ky shtet, mbi çka është i ndërtuam, që e drejtojnë institucionet e Republikës. A është mbi paketën e Ahtisarit? Jo, jo, ndëgjo, e, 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 po, po, po tash, atë paketën e Ahtisarit, edhe vendimet e sajna, pro, masi po don ashtu, me shit burrni edhe trimni, do të me kap me gjumë bërllog. Unë po të them, nëse dikush në këtë vend, është i pregadit me bo ato, para tina që e unë. Që qitë studio po. Nëse dikush në këtë në qitë republik, pej presidentje, ja merr menja, edhe institucioneve të Kosovë, qeverie, ministrie, gjykata, qatë paketë të Ahtisarit me bo qështu dëq, e me gjumë në kontejner, se s'po bajka, se s'po bajka, edhe që ky flamuri që e kje të ngjitun, s'po bajka, se nuk ka simbol, unë po them të të mot veten. Se këtu jenë rreh trimnit që nja 10-15 vjetë pruf, edhe jenë rreh shpionazhat me patriotizëm. Ti je dëshmitar vetë çka u debatu këtu. Kush o ma shpion e kush o ma bashkëpunëtor, kush o ma patriot e kush... Qyre në qitë ven, prej nëdhjetës, edhe që ky panel, po edhe një gjeneratë që ka qenë 17 vjetë, krejt patriotat, e tradhtarët, e shpionat, e burrat e mirë e të këqij një. A i na konë të përmbajtun që mos me hi në një avari qytetare se, qyre, çka do që për hallakot atje, ka 50 shpiuna po dolin Beograd. A dolën 50 që të me vudi Xhemshitin, 50 emna, ata kanë familje. Unë e kom dëgju një debat që është akuzue kryekuvendari Veseli që i ka thonë, i ki, bile Milaim Zeka i ka thonë, pse s'pe qet, se i ka thonë me bo, me, me, me i qitë krejt që tu, bo vaki edhe thujnë edhe ti je shpion. Atë kanë thonë ti shpion, po shkon me Gjuriqin, proof që lype që... A, pse vjen shoferi i Gjuriqin, po dëgjo unë nuk thëmë, po dikush të thëtë, qaj i pale, qaj tjetri, Se do të edhe zgjerojmë diskutimin, po Kështu që qato kalkulime, edhe qato argumentime, është mirë, për shembull, sidomos profesor, ja bëj këtë dje, po ndëgjo për proof, ti me konë një njeri, po, po ndëgjojmë, e ke po, e ke po këtë Rama bojnë, a profesor, universitar, i ligjeron, e vetë njeri, po- qysh ja bën like, qasoj fake, fake po. video, Xhemshitit, e cila është me, me inteligjencë artificiale, thët nuk e di. Ju lutem, që e kuptueshme, por edhe shumë e ndjeshme edhe shumë... Veç një pyetje. Po. Nëse... nëse Shumë shkurt, profesor, Shumë shkurt. Nëse unë ta bëj një autorizim ty, edhe tham hajt shitma kerrin, po mendoj edhe po të kam besim që ti ma shet me çmimin ma të mirë, mundshëm, edhe tash ti e keqpërdor këto, edhe shkon, domethënë, ma bën autorizim në dallavere, ma shet lirë ose diçka. Faji kujna është? Faj jam o që ta punë... Kerr nuk ka. Jo, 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 fa... Edhe qysh o kjo Jo, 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 Edhe, edhe, edhe i problem e kam unë. Jo, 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 edhe, edhe unë e kam, e kam edhe i problem. Jo problem, po edhe, edhe një debat. Ndëgjo bre proof se kur pjun të gjë na për studio. Masi jenë kom kaq pregadit, edhe kaq të po meqëm, edhe kaq dishëm, edhe kaq trima. A din naj fakt që dikush i ka thonë dikujna mos hajde qitu edhe mos kontribuo që tu. Kërkush nuk e ka ditë deri e qiti, deri e qiti autorin Bernard Kushnerit që e ka shkru në libër ta zotë që vetë suru i ka thonë o në autonominë e Serbi veç luftën nalne. E sot, sot kravotën thotë unë ministër i jashtëm edhe jep analiza kundër Besoj që s'ki me konë që ka që Po ja, se aty duhet me i shu ato narracione. Ato narracione, ato narracione. A ka dhonë, po, që ata që kanë çu dorën për ato, a ka dhonë dorëheqjen e unë për që deputetëve Ju lutem që dalim, Armend, regjia nëse mundet, mikrofonat po e nisim me Armendin. S'po dëgjohemi, Armend. Nuk po dëgjoheni, nuk po dëgjoheni. Gjykatës nuk i tutet. Armend. Asnjë gjyqi, edhe 10 gjyqe do të bëhen, edhe 10 ekzekutime do të bëhen, a dim se puna është kry, populli është... Zoti Llapashtica, nuk po dëgjohemi për shkak që më duhet me kalu te, te Armendi. Armend, po. Kështu. Ky debati mes profesorit edhe edhe zotrit Llapashtica. Mos hap debat tjetër, të lutem. Mund me vazhdu deri në infinit edhe edhe ka çka me fol këtu. Zoti Llapashtica, e kuptueshme, profesor Spahiu Llapashtica Armend. Po. Unë.